Ardhshme, Toka Boka. Toca Boka. Toka Boka, Toka Boka. Kush më reja mut? Hel more! E pak se me një. Hajde të. Boka! Vazhdojmë loj. Qifsha katolikët. Bismillah. E, e, e. Mos e prek. Se që hina në lojë tash, me zgjedh qytetin, po shkojna shkojna te kjo shtëpi. E kena një do bëjmë diçka tjetër. Ta provojmë këtë. Edhe këtë beben, edhe hajtë si nëmë pjavlo. Nona, që e kanë bo shpisë më kom, nona, ka me shku me na bo diçka. A s'ka kuzhina? Ah, që. Oli qëto na bo diçka. Që të këtë, që bane, djali se ky i vogël, hin mu la se i ba era mut po t'vje. Ti flej. Që të shkoj ta këqyri djalin pak. O, o djali jem, po era mut po t'vjen laj, anife. Që shamponin? Që prit ta preja, prit ta preja. O, që po ta preja këtë. Që po ta prej këtë peshqirin. Që djali jem, veshe. E që aty po ta lësën, du të me bo buk për ty me angër. Se s'bën, se i ullëcua shef, je bo si në rresh në traktori. Që ta bëj, që t'ja bëj. Qa po ta o burri jem? Një kafe. Aj, që po ta bëj? Që një kafe ta marr. Gotën, të shti këtu. Qysh bëhet mëre kafe ja ku marru. Up, që një hamburger ja marrova. Që e hani dët, qashtu, jo ngulni, se s'po du me. E ta shti këtë shpuret. Ua, ua, që duj, që. Që prit. Po. A? Që dhe një gotë. Për ju. Uj, do të me pi. Burri jam kafe, po ta baj, po kam marru qysh me ba kafe. Pse po kanë be djali jem, pse? Pse po kanë? Mos kaj se ta kaj nonin, në një vend ty, ta kaj nonin. Që, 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 kape, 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 kape këtë. Kape, kape, uj, mos ma ba mu zonin. Në që bënë jenë aty? Aj, që aty, kape vetë, se i vo, 2 vjetë i ki bo. Eh. Bismillah. A u qove, qu me angër bak, qu. Për kush djali bre? Tu lava djali, ja, më ha bëllë më. Që ka dal? Veshi teshat. Fshiu, fshiu, hajt. Që shi, s'po, hajt, që ashtu i lakt ki me angër. Prit. Shti numër djali me flejt për. Hajt që anë ma vonë. Le më, u, hin që aty flej. U, prit po dali ashtu ne. E, u, ka ka banota. A angra për... A që po shkojnë në krevet me flejt. A ti në tret. Ku me flejt na? Që qitu. Hajde, ti grujem. Hajde për qiu. Hajde të puthus. Ka ka ardhë dita. Ka ka ardhë dita. Ka ardhë dita. Po më. Ajt. Ka ardhë dita, unë po dal me shku me bo punë. Ajde, ajde, së më përshkaj. Dhe të flejnë ta, se po do. Dole në qytet ku me shku mre. Shkojmë punë, s'di çka me punu me.